Takimi Zguros në zonë, Fokri dhe Razak I cili e largon. Migone për tek Olivera, shohim ka hapësirë Olivera. Top mjaft I mirë për tek Migone, ka topin Migone, edhe njërë tjetër Migone! 0-2 I jep goditjen përfundimtare tashmë Migone me këtë gol të shënuar. Migone në shtyllën e parë në poshtë portierin Marin Stanic, të zhgënjur tifozët e Pogadesi që tashmë pak nga pak po largohen nga stadiumi. Coba Qato në mbet topin Qato, Olivera I vje pas shpine. Shohen tashmë këtë zbritje të ekipit të Besës, një mundësi shumë e mirë kjo goditje që përfundon jashtë. Editet muri mbrojtës Rodrigo Migone, një goditje. Në skuadrës së Besës vjen goditja mbyllur Akipaj, Migona, Spahiu, betet për para Besa, gjithë Spahiu për Migona vjen topi I kthyer, deviohet në këndore shkon. Migone, që dalin e Nurjes për të pasimit, qoj Nurja brenda zonës, krosimi! Dabo, shvendosën nga qëndra, kene dhe një tjetër Migone në këtë pasim për Nurje, në këtë në qëndër, Aslan ditjen pasi, ishte pas shpinës e Pino Nato. Natos, pasimi është I gabuar, por gabojnë edhe lojtarët e Apollonis. Migone te Olivera, Migone sërish, Migone, një pasim për Nonato! Migone avancon ka hapësirë në mes fushë, edhe njërë tjetër lëviz mirë ndaj Daladit. Ne aplojë në kraun e majtë. Duase gabon në marrin topi dhe një tjetër lojtarët e Besës, Gjina, Migone. Arrit kaloj mjaft mirë Migone, çojnë dalin e kavajasve Migone, Nonato, më pas është Dabo, brenda zonës Dabo,